ne shqiptarët që nga viti 2000 kemi fjetur gjithë. Që nga viti 2000. 2000 është publikuar libri i Karla del Pontes. Ai fillimi 2000, nga kaqja si nga pas emrin. Fillimi i shekullit 2000-2001, nuk jam i sigurt. Që nga ai moment ne shqiptarët dhe këtu marr edhe përgjegjësitë që i takojnë dhe forcës time politike, nëse doni. Ne duhet të ishim shqetësuar. Edhe pse ishte një libër, jo një raport institucional, fakti që bëhej nga një hetues, një prokurore e krimeve në ish Jugosllavi, ajo ishte një sirenë alarmi që për ne duhet të ishim shqetësuar.